fundjava ka risjell rall kilometrike në hyrje të qytetit të Shkodrës. Automjetet e shumta janë bllokuar në afërsitë urës së Baçallakut si pasojë lëvizjeve të shtuara. Numri i lartë i automjeteve që kanë dalë nga qyteti i Shkodrës, si dhe automjetet që hyn nga mali i zi përmes pikës së kalimit kufitar të Muriçanit, krijuan në mesditë një fluks të rënduar në periferitë të qytetit. Ndërkohë, një numër i konsiderueshëm i forcave të policisë rrugore dhe policisë së rendit kanë ndërhyrë për menaxhimin e fluksit të automjeteve. Vit pas viti, gjatë muajit gusht në fundjavë, drejtuesit automjeteve duhet të presin disa minuta për të dalë nga qyteti Shkodrës.